Qytetet Bashkuara, Bashkimi Evropian dhe të gjithë bashk të kenë një shqetësim sot për të zgjidhur një problem asociacioni në Serbi, apo unë di që shqetësimi është këtu. Dhe unë nuk di që Serbia të jetë në një luftë për të njohur nga gjysma e botës që se njef, apo për nga 5 shtete në Bashkimin Evropian që se njofin, unë di që Kosova është në këtë përpjekje. Dhe dëgjoj edhe një gjë tjetër shumë interesante, se e dëgjova nga Glauku, që kur Shqipëria na ka ndihmuar ne kemi ecë përpara. Kur Shqipëria na ka penguar ne nuk ecim dot përpara ai shumë. Shqipëria nuk e ka bërë dot. Glauku se po i pengoni. Po pra. Pengon Shqipëria. Po pra. Pra tha këtë në takim. Jo, se dëgjova që e tha tani. E para punës një herë Kosova ka ecë përpara dhe edhe me njohjet sepse kanë qenë këta që sot Kosova po i trajton si kur janë nxënës të hutuar që kanë nevojë të marrin leksione, që kanë dashur shtetin përpara me njohjet. Nuk Shqipëria vet pa ata nuk kishte bërë dot gjë zero. Që të jemi shumë të qartë, mos i japim. Ka fuqinë Shqipëria ti bin shtetet ta njohin Kosovën? Ka fuqinë si ti bin shtetet kur ti thon jo mos ja njihni? Si do ti bin? Ndërkohë që edhe herë këtu bëhet fjalë për të bërë një zgjedhje të qartë strategjike. Duam të arrijmë marrëveshjen dhe të mbarojmë këtë fazë të historisë me atë që Albini vet me të drejtë e quan njohje de facto. S'po deklaron Albini që e ka pranuar marrëveshjen gjermane? Apo duam të luftojmë me gjithë botën për Oson. Këtu ndahet kjo punë. Nuk ka tjetër. O për Oso Kukën atje që të mos dorëzohet, duke ndëjur brënda se u bëdhe 2 muaj mren ai atje që s'del dot asë marri ajer në dritare, i vetë vendosur, i vetë burgosur, me policinë që e runë, dhe për atë plesht të digje dhe gjithi organi kur thot fjala, ose ne të bëjmë gjërat që në atakojnë dhe të alartësojmë më tutje kombin shqiptarë, sepse në fund të ditës, dalja me sukses e Kosovës në këtë proces me i marveshje që është njoje de facto lartëson komin shqiptar, ndërsa kjo që ndosë sot e ullë komin shqiptar. Zëra Kryzu. Kjo është fakti. Kryministri Rama, okej, pasi beta si grua vetë me këto dhe ju përgjë. Po tani, unë nuk e drejtojë unë emisionin, po ta drejtojë unë emisionin këtyre së dhe kështë rratë rrada e koma. Po ta drejtojë unë emisionin këtu, së dhe kështë 4-7 bura dhe një gru. Për kundra si përgjë. Kër është një gru, ne dukemi edhe dy fishja sa që jemi. Edhe për kabinetin që keni, do me thonë me shumitën, grabë, besoj që një model i tilë dhe Kosova do ta adapton një kur. Me tretën se veri ka arriti të dhe këtë, jo me të parë. Të kalojnë fazën Oso Kukës, jërë pasaj do vim dhe ka mëskimre. Unë jam prej qytetarëve që jam e brengosër, do me thonë, me situatën në cilën Kosova...